Bismillahi Rahmanir Rahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatu wa salam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi tayyibin patahirin wa sahbihi al-muntajibin. Wa ala al-jami'i al-anbiya'i ilahi wal mursalin. Me'merna Allahu te gjithë mëshirshëm, më shërplotë. Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun e Madhëruar, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur. Dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut të mahdhuruar, të nderuar vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve nga studio online e radio, televizionit, Drita e Kuranit me përshëndetjen e bukur islame assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh paça bekimet, mirësitë dhe mëshira e Allahut qofshin mbiu. Allahu i mahdhuruar thot në Kuranin e Shejt: سورة بقرة آية دجاج بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا wa ma yadhillu bihi illa al-fasiqun Allahu nukuron te jap shembull mushkonjin ose diçka më të madhe se ajo se mushkonja Ata që besojnë e din se kjo është e vërteta nga Zoti i tyre kurse ata që nuk besojnë thon çfarë kërkon të tregoj Allahu me këtë shembull nëpërmjet ai pra Allahu Shumë këndë e lënë në humbje e shumë kujt janë drqonë rrugën e drejtë e uzanë pra. A i lënë në humbje vetëm gjyna hqarët e mëdhej. Në vazhën pra e programit e misionit tonë për mësime nga jetët e kuranit, për sot, insha Allah, mendihme në Allah, do të lasim për mësimet që përmban ajeti 26 i surës e begatë bekara. Kjo ishte pra ajeti që sa po e lezua. Pikë së pari, ku shdo që i lezo me vëmëndje ajetet e kuranit, do të shohë se ato përmbajnë mesaje, kshila, porosi dhe mësime. Edhe kjo ajet, pra si të gjitha ajetet e tjera të kuranit e shetë, përmban mesazhe. Dhe ndër dy mesazhat kryesore të këtij ajeti, pa ajetit 26 të, të surës Bekare, janë mesazhi i parë është përmendja e shembujve. Allahu i madhruar në Koranën e shenë përmend disa shembuj të ndryshëm, me qëllim që njërzit të mendojnë të këto shembuj, dhe i përmend për të sqaruar të vërtetat. Për shembull, <coughs> Allahu i madhruar ma thot në surën Hashr në ajetin 21, Bismillahirrahmanirrahim, wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ato shembuj thot, ne i sjellim për njerëzit me qëllim që ata të mendojnë, të mendojnë në fuqinë Allahut, në madhështinë Allahut, të madhëruar. Po ashtu në surën rumë, në jetin 58, Allahut i madhëruar thotë që pa dyshim në këta kuran, ne u kemi siel njërzve gjithë fa shembojsh, pa shembuj të ndryshëm pra. Duhet që këto shembuj, që Allahu i madhruar i përmend në Kur'an, të mos në nëblehsohen, të mos shpërfilen, sepse ato shemboj kanë rëndësin e tyre, dhe ajo rëndësi më kërësor, është se ato sjarojnë të vërtetën. Në surën anë kebut, dhe ajetin 23, Allahu i madhruar thot, këta shemboj, ne u aparakjesim njërzve, Por ata nuk i kupton as kush, pra ata shembuj, përveç djetarve, pra ata shembuj që Allahu i përmendë në Koran. Pra ndaj pra shembuj luajnë pra një rol të madhë në përmendjen, kuptimin, mësimin, shpjegimin dhe largimin e perdes nga e vërtetalo. Kjo metod gjindët edhe në librat qelor, ata më pashëm, për shemë në të urat, gjendët një kapitull i veçan, ku thuhet pa që janë emthillet të Sulejman, për shemë bujt, emthalu Sulejman falë, për shemë bujt e, e Sulejmani <coughs> Po ashtu këtë metodë, pa, e gjem edhe në Kuranin e Shengit, në hadithet e profetit Muhammed, apo edhe në hadithet e familjes e ti të pasër apo të shokëve të përsëllë edhe nga shokët e ti të zgjellë. I gjemë pa këto loj pra më përmendin e shemboj. Disa jo besimtar, pra në kohën e zbritjes së kuranit, disa jo besimtar të pa aftë kur Allahu i ftoj pra që të sjellin një kuran të njashëm, në momentit të ata u, u bën të pa aftë të sjellin një kuran si kjo që kemi pra sot në duar tona, Ata e morën që e sjelës e shembove që gjendë në kuran si pretekst apo si shkak për të talur dhe për të kundërshtuar kuranin. Ata thoni që Allahu, Allahu i madhruar pra është mëj lartë se sa shembujt që a i sjelë pra në kuran, si që janë për shamu muşkonja apo merimanga që i sjell. Dhe ata thonë që kjo pra bie në me mallëstin e Allahut, isë thjesht një justifikim i pa afsisë së tyre për të sjell një Kur'an të ngjashëm pra me Kur'anin që kemi sot. Kjo ajet ajet 26 na përmend një nga shembujt e shumë që gjendë në Koran. Dhe kërë është për përmendja e mushkonjës. Që Allahu thotë, Allahu nuk nguron, nuk nguron, ha, nuk ka turp, la jes nuk ka turp të jap shembul mushkonjën, ose diçka më të madhe, se sa ajo të më. Dikush më të pyës për përse, më shkonja, më është sjell pa si shembull, Allahu e përmend si shembull. Të pabindurit e morën vogëlsinë e miling e falë mushkojnë shkak për të tallur pra, Me shembull, siç e tha me shembull te kuranit. Por nëse ata do të thelloheshin në të menduarit e tyre pra rreth këtij insekti, pra rreth mushkonjës, me këti trupi të vogël, do të shihnin mrekullin e kryimit, madhështin e kryuesit, në kryimin perfekt të kryesave të tilë. Më shkonja, pse e vogënë, insekti vogënë, kanë gjashmërin e kafshës tjetër që është më e madhe të elefantit. Mushkonja peshon 0.03 gram. Është e gjatë 0.6 cm, do thonë. Ndërsa një elefant peshon di në 8 ton maksimumi. Po më tjetë edhe të gjatë që 4-3 dhe në 5, në varet nga lojë pa i elefantës, 5-3 në 5 metra i gjatë. Mjë po, ka një, një të njëjtë I njëti aparat të retës, pa që gjendë të këmushkoja është tek edhe të këlefant. Edhe ajo përbashkë ka në atë theqke e tyre. Mushkoja ka atë theqke në brenda sajtë ka të thonë që më antë Sa e thesh e kur shpon, ka shpon atë lëkurën e njeri ju apo të kafshës për të mbërënda kësa ka dhe një tub që thith gjakun dhe ushqehet me këte gjakun, me gjakun e njerëzve, me gjakun e kafshëve dhe të tjerë. Një loj si elefanti cili kur fut theshkën e ti në ujë dhe i pin në uja dhe pra sjele si e këti shembuli është për përshkak që ju, o jo besimtar, sepse në atë kohë, shumë, e njën edhe më shkojnë edhe lëfa, ju i shikoni të dyja këto, krijesat Allah, që më shkojnë ashtu edhe lëfantin, me ndoni të kryimi të tyre, mrekulia krijimit të tyre, ata i këto pabindurit, po. Jo që ti meni këto shembuj për talë dhe por, të theloheni në kryimin e tyre, po. Me qëllim që të nëzirë një vetë atuaja nga erësirat e ignorancës që jeni të, zhyt, të zhytur në dritën e dijes, në dritën e besimit, në dritën e monoteizmit. Imam Gjafar Sadek, alehi salam, rrëth kërjimi të këti insektit të vogël pra, më shkonjës sigurisht, Allahu soli si shembul më shkonjën sepse, me gjithse është me malsi të vogël, Allahu ka vendosër në të po të njëjtë atë organe që gjendet e elefanti, edhe pse është më i malë. Bile, ajo ka dy organe më tepër, me këtë, Allahu donë t'i lejmëroj për besimtarët, për mjërësit dhe bujarit e t'i. Me këtë shemblë, pra Allahu donë t'i usheroj besimtarëve për fekshëmërin e krijimit të krijesave, se asë gjë nuk ka ardhur vetë vetiju, e gjithë kjo gjithësi e ka një kërjuhës të gjithë të urtë, të plot fuqishëm që e ka krijuar, e ka stolisur dhe çdo gjë funksionon në harmoni të plot. Të gjitha sistemet galaktike pra funksionojnë në mënyrë perfekte sepse ashtu i ka saktuar i gjithdishmi, i plot fuqishmi, Allahu i madhëruar. Dhe, mesajë i dytë, i ajetit, është qështja e uzimit dhe e humbjes. Këtu lindë pyetja, do në, që kush pra mund të pyet val, a e qonë Allahu njeri un, në humbje në përmjet pa shembujve, përgjigja është, Allahu i lartësuar nuk qënë në humbje asë kënë nga ropë e ti, dhe thonë. A pra, Allahu, më falni, pra Allahu pra nuk qënë asë kënë në humbje. A pra, Allahu donë vetëm e vetëm të mirën ropë vetë të ti. A dëshiron që të gjithë njëzit të jenë në rrugën e drejtë, në rrugën e paches, në rrugën e dashuris, në rrugën e vlazris, në rrugën e mjërsis, në rrugën e lumëturis. Por, a i që përgënjështron të vërtetat e kuranit, që përgënjështron eksistencën e kryuësit, a i pra e ka quar vetë vetën e ti në humbje, Dhe kjo është pra e uh, që kuptohet edhe në gathërnja, a i i lë në humbje vetëm gjunaqarët e mdhej. I lë në humbje të gjunaqarë të pabindur, kokfort, kërëneqë, edhe pse u asjaron të vërtetën me metodat të ndryshme qoftë edhe prej, metodës pasës s'jelës e shemëve, ata nuk bindën. Ata pra që ndrojnë kokëfort në rrugën e humbjes, dhe Allahu i madhruar, i lë aty ku janë. Sepse ata pra vetë, e quanë vetën e tyre në humbje, në ersirë, duke mohuar dhe përgënjështruar, të vërtetat e kryuësit, në fëmë. Prandaj, nuk është e logikshme që Allahu i plotfuqishëm t'i qojë në humbje njëzit pasi, a i pra i urdhronë ata për në besim, sepse besimi nuk përputhet me humbjen. Allahu urdhronë për besim, jo për humbje. Për humbje është pra shetani e malkurë, a i pra i qonë njëzit në humbje, dhe jo Allahu i malkurë. Pra nda si është e mundur që Allahu fuqiplot e gjithdishëm të qoj njërzit në humbje pasi dërgoj profet dhe të dërguar zbriti libra me qëllim që njërzve tu asjaroj rrugën e drejt, rrugën e uzimit, rrugën e dritës, rrugën e besimit. Prandaj, pra ndaj prapë, Allahu nuk qonë askan pra në humbje. Jemi ne, ata që e qonë vetën e tyre, vetë në humbje, pra. Jemi ne, pra, ata pra që e humbasin vetën tonë, dhe vijojmë nga rruga, e drejt nga rruga e kërjuosin. Pra ndaj, dikush mund të thosë, sepse në pamjet të parë, Kushtë që e ledzon a jetin, pra, këtë a jet, pra, duke të sikur, pra, humbja dhe ullzimi pra, i atribohen Allahut të madhruvar. Mje po, a jetet e kurani të shej, shkjaroj njëra tjetërën, komentoj njëra tjetërën, qarsoj njëra tjetërën. Kështu që, për këtë qështë e qështë pra, e ullzimit, Edhe pse këtu në aparencë në të pamje të parë duket sikur pra është Allahu ai që i humb, i uzon dhe i çon në humbje njerëzit. Mirë po, ka ajete të tjera që flasin të kundërtën e kësaj këtij ajeti. Për shembull në surën Rum, më fal në surën Ra'd, në ajetin 27. Allahu i madhruar thotë, ndërsa uzon në rrugë të drejtë ata që kthehen tek Ai, tek Allahu. para ponës, pa këthimi të ka lohë. Gjithashtu, në surën majde, në jetin 16, Allahu thot, me të cilin Allahu i drejton, i uzon, ata që ndjekin kënajësin pëlqimin e ti, në rrugën e shpëtimi, dhe thonë. Dhe, në surën ankebut, në jetin 69, Allahu i madhruar thot pra, ata që sakrifikojnë, luftojnë për çështjen tonë, sigurisht ne do t'i uzojmë drejt rrugëve udhëve tona, do thonë. Prandaj pra, uzimi dhe humbja kanë ato shkaqe të tyre dhe udhëzimin dhe humbjen e kemi ne pra vetë në dorë, pa siç e përmenda edhe më parë, sepse Allahu i donë të mirën të gjithë njërës, do thonë. Allahu ullëson për mirësi, për drejtësi, ndalon nga e keqa, nga e shëntuar, të nga të në të veritur ato. Dhe nga ullëzë nga këshilon e, me qëllim që të ullëzohemi. Në rrugën e të Ata njërëz, të cilët me dëshirën e vetë, me dëshirën e tyre të plotë, ndjekin rrugën e devijimit dhe të humbjes, Allahu pra i lë ata në humbje. Kurse, ata njërës të cilët pra me dëshirën e tyre të plot, ndjekin rrugën e uzimit, Allahu subhanu ta ale u ashton akoma më shumë, uzimin u andriqon rrugën akoma më shumë, u alehëson atyre pra rrugën që i qonë pra i afrontek Allahu i ja, madhëruar. Pra ndaj, kjo është kuptimi i thënës që Allahu, pra, Allahu i qënë në humbje, që thonë të Nuk është Allahu, po jemi ne, pra. Njëri u e qënë vetë, vetën e ti në humbje. Po është të kurani, përdo fraza, nuk u zonë, dhe ka ato nuk u zon jo besimtarët të pa drejtë më pra të mëkatarët dhe shpërdoruesit. Pra gjejmë këto fraza në Kur'anin e Shenjtë duhet patër kujdes për, dhe pse si që thash, a jetët e Koranit sëqarojnë dhe komentojnë njëra ranë, për këta. Mësimet që marrim nga kjo e jeti begatë. Para punës që turpi është prefesë, a i duhet të egzistojnë, kur bëhet fjalë, për ndo një punë që bje ndesh me regullat fetare, me ato logike, dhe po tradicionale, pra, pra me gjerët e këshia, do. Njeri ju duhet jeti veshur me petku në turpit. Nuk duhet, por, nuk duhet patur turp kur bëhet fjalë turp kur bëhet fjalë për mësimin e të vërtetave dhe të mësimeve fetare sepse në një thënë e dhe profetu të la haja la haja e fit din pra nuk ka turp në fe me kuptimi që nëse është në një qështje e ndërlikuar pra duhet me usjaru të më thënë ngurohat në sjarimin e saj edhe këtu Allahu i madruar nuk, nuk nguron të në japi pra si shemë qoftë edhe dhe apo me rimangën me qëllim që të sqarohen të vërtetat. Por pa turpi është prej virtyte apo sifateve cilësive të pëlqyeshme. Profeti thot sallallahu alaihi wa alihi pra ai që nëse nuk ke turp thot bëj gjithçka do. Turpi është pra pjesë e besimit, thon. Por Por sharrimin të vërtetë do nuk duhet ke me turp, nuk duhet të murmurojmë, pra për të nxjerrë në praft të vërtetat që Allahu i madhruar ka zbritur thonë. Mësimi i dytë, të vërtetat dhe mësimet e mëdha duhet të thuhen me fjalë të thjeshta që ti kuptojnë të gjithë, pa u fut në çështje filozofike. Të tilla ishin pra kur zbritë Kurani a jetë të Profeti pra kishte persona që predikonin a jetë të kurane. Ato u flisni një u asjaronit të vërtetat me gjuhën e njërzve që ti kuptonin të gjithë. Pa u fut në qështë filozofike apo qështë të rëndon të për, për njërzve. Pra ndaj pra këto të vërtetat duhet pra që të thuhen të përhapin me një gjuhë të thjeshtë dhe të kuptueshme për të gjithë, në fëndë. Edhe Allahu i madhruar, pra, e shfryzon, ose e përdor, pra, këtë metod, në Kuranin e shetë. Me një gjuhë të thjeshtë, gjuhë të ëmbër, kuptuese, bindëse, pra shikojmë që është përdojë në Kuranin e shejë, edhe kuptohet nga të gjithë. Mësimi i tretë, besimtari beson në fjallën në Allahut, sepse ajo është plotësisht i bindur se fjallën në Allahut është e vërteta. Si që thotë pra dhe ajeti, ata që besojnë e dinë se kjo është e vërteta nga Zoti i tyre. Pra Kurani pra fjallën në Allahut pa është e vërteta, dhe besojnë bindëshëm në këtë të vërtetë. Po ashtu, besimtarët përveç për besimit e zbatojnë për fjalën e Allahut në jetën e tyre të përditshme. Mësimi i katërt që na mëson ky ajet është se shembujt e Kuranit janë mjet për edukim dhe udhëzim. Për edukim dhe udhëzim, edukim pra shpirtëror dhe për udhëzim në rrugën e drejtë. Mësimi 5, shembujt e Kuranit janë sjellë në bazë të çështeve të vërteta dhe nuk bazohen në hipoteza, në fantazira apo imagjinata. Ato shembuj janë mjet për paraqitjen pra e të vërtetave. Pa të gjithë shembujt që përmendën në Kur'an, janë për të vërtet, bazuar të ke vërteta, dhe nuk bazuar të ke iluzionet, apo të ke imaginata. Mësimi i gjashtë, kërkimi së vërtetës edhe me një drit të pakt, arrin, opo, arrin të, arrihet pra të gjehet, apo, dhe cili do që kërkon pra një të vërtet dhe ndorë ka një drit pra të pakët që ndryqon pak a i e gjenat të të vërtet dhe ndërsa kokforti, edhe si kur të ketë po marim si shemull prejektorat më të mlej që ndryqon pra ambiente mjaftë të, të mëdha, domthon. Edhe sikur të kenë pra nga këto projektor të fuqishëm të dritës, asnjëherë nuk e gjen të vërtetën. Sepse duhet që a, e vërteta ose kërkuesi i vërtetës të jetë pa ose të bazohet tek zemra e tij, tek besimi për ta gjetur pra atë të vërtetë, domthon. Mësimi 7, gabimet dhe mëkatet pengojnë njohjen e të vërtetës dhe çojnë në humbje dhe devijim. Të na mëson ai atë pra. Ai që është i zhytur në devijim, në mëkat, ai pra e pengon të vërtetën të debërtoj në zemën e ti, në mendjen e ti, në Me përjashtim, nëse vendohet, pastrohet nga nga gjunahet, kthehet e kryuësi, atëherë pra, ajo perde e erët që gjendët pra mbi mendjen e ti, mbi zemër e ti, ajo pra do të largohet një herë e mirë. Më atëherë pra ujnë e pendimit e të faljes, insha Allah. i mitet, është mohimi dhe kokëforcia janë shkak i kryimi të shfajsimeve të kota e të pabaza. Pra, a që mohon, a që është kokëfor, nëse i thua urdhro hajde, kjo është e vërteta, a i vetë se shfajsohet apo sjellë, justifikime të kota e të babaza. Deg më deg hon. Mësimi nëndë, shembujt e kuranit janë mjetë për uzimin. Po shtu, qojnë edhe në humbje. Nëse zbatohen, qojnë në uzim. Nëse nuk zbatohen, nuk mirën parasysh, a i njëri shko në humbje. Dhe mësimi i dhjetë dhe i fundit është që cili do njëri që thyen premtimin ai është gjunaqar dhe i humbur do thonë. Elus Allahu në madhruar që të na bëj për atyre që i dëgjojnë për këshilla dhe porositë dhe këshilla porosia më e përkryer është fjala e Allahut të mëdhëruar Kurani i shenjtë. Allahu ma ndriçoft jetën, zemrat me dritën e Kuranit. Allahu na dhuroft inshallah ndërmjetësimin e Kuranit në ditën që do të dalim para ti për të dhënë llogari për gjithçka që kemi bërë. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja bekimet, mirësi dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju.